Përshëndetje njerëz të mirë, uroj që t'jeni mirë. Gjatë gjithë kohës ne përpiqemi të jemi pozitiv, sepse në jetë kemi të bëjmë jo vetëm me persona pozitiv, por edhe me persona negativ. Dhe ndonjëherë aq negativ sa nuk mund t'i përballojmë. Çfarë do bëjmë me këta persona? Do lejojmë që të na heqin pozitivitetin ton? Jo, në asnjë mënyrë, sepse energjia jonë pozitive është gjëja më e çmuar që ne kemi. Është burimi i forcës, është burimi i paqes son. Le ta mbrojmë pra këtë energji, duke vendosur kufi të shëndetshëm. Si do ta bëjmë këtë? Do largojmë këta njerëz nga jeta jonë? Sigurisht që jo. Në rast se ne përballemi me persona shumë negativ, rrethi i energjisë son pozitive nuk është aq i madh sa rrethi i energjisë së tyre negative. Dhe në vend që ne t'i ndihmojmë këta persona, i bëjmë keq vetes son, duke na transmetuar ata energjinë e tyre negative. Prandaj, në këtë rast tërhiqemi, derisa ne të jemi më të fuqishëm në energji pozitive, duke i lënë ata të reflektojnë dhe të kuptojnë gabimin e tyre. Pra, ne nuk i largojmë këta persona, por kujdesemi për veten tonë, sepse ka situata në jetë kur disa njerëz nuk meritojnë as përgjigje, dhe jo çdo njeri meriton që ne ta afrojmë në botën tonë të brendshme. Por do thoni ju, këtu po tregohesh pak egoiste. Jo, nuk po tregojmë egoiste, por ky veprim nuk është egoizëm, është dashuri për veten. Kur ne i vendosim kufi të qartë dhe me dashuri këtyre personave, ne i mësojmë ata që të na respektojnë. Kufit e shëndetshëm nuk janë një mur, por janë një ur lidhse për të tjerët, duke vendosur kështu një ekuilibër me ta. Këta kufine na ndihmojnë që të ruajmë qetësinë, të forcojmë marrëdhëniet me këta persona dhe ç'është më e rëndësishmja nga të gjitha, të vazhdojmë të qëndrojmë në dritën tonë, në shkëlqimin tonë, sepse kur ne jemi në paqe me veten tonë, atëherë mund ta shpërndajmë këtë paqe me çdo njeri që takojmë. Ju falenderoj me shpirt që më dëgjoni dhe ju uroj një fundjavë të këndshme me familjet tuaja. Mirupafshim në videot e tjera.